Është një shejtan, e ka emrin Khinzeb. Puna e tina është që kur të lidhesh ti në sale, me u munu me ta pshtjell çështjen e sale, me të ba vesvese sa të munet. Njani prej shokëve të Resulit alejhi selam, Uthman bnu Ebi As, është shku te Resuli alejhi selam edhe i ka thonë: Ja Resulullah, shejtani po më pshtillet shumë në sale, po ma pshtjell shumë leximin, po m'i pshtjell çështjet në sale. I ka thonë Muhamedi alejhi selam, ka thonë: Ky është shejtan i cili e ka emrin Khinzeb, e kur t'i vrejsh vesveset e tina, qysh je tu falë, çka me ba? Ka thonë Muhamedi alejhi selam: Strehohu tek Allahu prej këtina, prej këtij Khinzeb, edhe vepron kështu, qysh je tu falë, e kthen pak kryt në të majtë, jo shumë, jo sikur kur jep selam, jo kështu, veç pak në të majtë, sidomos kur je në xhemat tu falë, mos u kthe shumë, kur je vetën pak ma shumë, kur je në xhemat ma pak, ama nuk është e rëndësishme m'u kthy shumë, kthehesh pak edhe kështu, tri herë, sikur e pështyme, po nuk qet kurgja prej gojës, veç pak frymë. Subhanallah, tash do të folëm pse kështu. Domethënë, tri herë, tri herë, ka me kthy, ka e majta. E ka thonë ky, masi e ka bo, thot ma ka largu Allahu Azze ue Xhel këtë shejtan, masi kom vepru kështu qysh ka urdhru Muhammedi alejhi selam. Kështu që vepra kështu, o musliman. Po subhanallah, pse në të majtën? E din pse në të majtën, o musliman? Për shkak se zemra e insanit është në të majtë, domethënë, edhe kështu kur don me mrri zemrën me operacione, me kështu, shumë ma lehtë mrrin ka ana e majtë. Wallahu alem, ndodhet që për këtë shejtani vjen ka ana e majtë, po e çuditshme musliman pse veç pse kështu? A din pse kështu musliman? Pse qikaq forcë, qikaq është forca e shejtanit? E largohet. Qikaq. Qikaq i fuqishëm. A po merr vesh kush është shejtani? Sen s'ka mundësi, ai veç vesvese. Domethënë, një qikaq prej insanit, edhe largon. A po merr vesh kush është shejtani? A po merr vesh kush është ai që këta pshtjell ty? Kështu që strehohu tek Allahu Azze ue Xhel edhe veprohe këtë formë që ka urdhnu Muhammedi alejhi selam edhe mos u mërzit se ka me largu Allahu Azze ue Xhel prej teje. I pafuqishëm, i dobt, inne kejde shejtani kane daife, kurthat e shejtanit janë dobta. Ma kane li alejkum min sultan, s'kum pas kurfar pushteti, illa en da'autukum fastejabtum li, veç se ju kum thirr juve, ju kum bo vesvese juve, ju m'u keni përgjigj, kështu ka me thanë ditën e gjykimit, shejtani, nuk ka kurfar pushteti, pff, edhe largohet. As me dorë nuk kem nevojë, pff, edhe largohet. Qikaq ka pushtet shejtani. E lusim Allahun Azze ue Xhel me na rujt. Allahu na bëftë të dobishëm kudo që jem. Ka thënë Muhamedi alejhi selam, ai i cili ua tregon njerëzve hajrin, është sikur ai i cili e ban hajrin. Kështu që mësoje, përhape, Allahu Azze ue Xhel ju shpërbleftë të tanëve.